Përfundimi i emergjencës natyrore i hap rrugë nisjes së transportit publik. Autoritetet i hapin dritën jeshile këtij sektori etik që prek një mas të madhe të popullatës në të gjithë Shqipërinë. Dua t'ju informoj edhe për një vendim të fundit të Komitetit Teknik të Ekspertëve, të cilët kanë vendosur heqjen e kufizimit për transportin publik, pra do të fijoj aktiviteti i transportit publik ndër qytetas, gjithashtu edhe brenda qytetit. Masat e sigurisë janë të detyrueshme. Por me disa masa dhe protokole sigurie të veçanta, të cilat tashmë janë të miratuara dhe të aprovuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, dua të theksoj këtu se përdorimi i maskës gjatë udhëtimeve në transportin publik, si për ata që shërbejnë dhe për qytetarët që përdorin transportin publik, do të jetë e detyrueshme. Ndonë se fatkeqësia natyrore ka mbaruar, kjo nuk e ul gatishmërinë. Do të vijojnë të jenë të ndaluara grumbullimet si rrezik i lartë për përhapjen e infeksionit, do të vijoj të mbetet gjithashtu karantinimi i personave të konfirmuar me COVID-19 si rregull për gjatë gjithë kësaj gjendje dhe do të vijojnë të jenë të gjitha masat në fuqi për të kufizuar përhapjen e këtij infeksioni. Gjithashtu në komunikimin e saj, Manastirliu këshilloi qytetarët të respektojnë distancimin social dhe të ruajnë higjienën. Teksa shtoi se janë përgatitur ambientet e tjera spitalore nëse do të ketë shtim të fluksit të infektuarve me COVID-19.